Arian Konomi shpërthen kesh ndaj konkurentit të njohur, je mashtruesi më i madh që ekziston. Pas akuzave të forta që Astriti e ka përdorur duke pasur shoqëri me Albin, jashtë programit, ky i fundit ishte mbrëmjen e së shtunës në prime për të përballur me Alesin. Një përballje ashpër mes tyre, ndërsa vajza e akuzon se ai po hakmerret sepse ajo e refuzon në program. Por Albi thot se nuk është e vërtet sepse ajo është një kapitull i mbyllur. Nga anë tjetër, Arian Konomi bëri Astritin fajtor të gjithçka. E opinionisti tha se konkurenti është mashtruesi më i madh. Një gjë nuk kuptoj unë dhe ngre pikpyetje. Ku qën kanë këta meshkuj që dil kanë me një vajzë që e pëlqen dhe kanë djenja dhe dalin me ishin e saj apo me ishin që ka pasur probleme? Ku janë këta meshkuj? O Astrid, i e mashtruesi më i madh që ekziston në program. Asnjëherë nuk do t'isha bërë shok me asnjë djalë, nuk do t'isha bërë shok me një djalë që kishte pasur qoftë edhe një marrëdhënie flirt të vogël a me vajzën që më pëlqen. Ti e ke fajin për të gjitha. Del me ish të dashurin e Astritit, del me personin që të ka ngacmuar apo të ka lënduar vajzën dhe ti preferon ta njohësh dhe të krijosh një marrëdhënie. Jo Astrid, nuk del njeriu, del një njeri që është kot, falco dhe mashtron siç ke dal ti, është shprehur ai ndër të tjera.